S'kanë as logjikë, janë dhe dërrasë. Më thonë këta të mi rreth e rrotull, mos i fyej, mos u tensiono, që ne po na ikën Tepeleku kokës, ku kemi më kohë ne të merremi me lloj lloj llozhurash, me lloj lloj onxho bonxhosh, e me lloj lloj njerëzish që po sjell Edi Rama palestinezët këtu me Netanyahun. Keni parë ju budallej të tilla apo jo? S'kanë as logjikë, janë dhe dërrasë. Më thonë këta të mi rreth e rrotull, mos i fyej, mos u tensiono, që ne po na ikën Tepeleku kokës, ku kemi më kohë ne të merremi me lloj lloj llozhurash, me lloj lloj onxho bonxhosh, e me lloj lloj njerëzish që po sjell Edi Rama palestinezët këtu me Netanyahun. Keni parë ju budallej të tilla apo jo? S'kanë as logjikë, janë dhe dërrasë. Më thonë këta të mi rreth e rrotull, mos i fyej, mos u tensiono, që ne po na ikën Tepeleku kokës, ku kemi më kohë ne të merremi me lloj lloj llozhurash, me lloj lloj onxho bonxhosh, e me lloj lloj njerëzish që po sjell Edi Rama palestinezët këtu me Netanyahun. Keni parë ju budallej të tilla apo jo?